nisë të bëndër bërë. Që bërë nisë ndër bërë. A? Nisë. Ina zë ndër bërë. Ina qasë rëzë në dhe inë se e rëzë shënim të dhe. Nasıl bir gemiyle o? Burada atış aşağı. Amlo şu. Kaç o? Nasıl bir gemiyle o? You see the yellow boxes? Yeah. That one. This is the right one. That's good case if you are coming. Yellow boxes. That's a good one. I'm going to find the legs. I'm going to find the legs. So the difference is that. I want. Yeah. Because they already arrived here.